Ti ke pasion këpucët? Unë kam zbuluar në momenti që kam veshur për herë të para kletet e baletit. Kam qenë shumë e vogël, diku në klasë 7, klasë 8, edhe që aty fillova që të blija shumë aklete. Dhe pas akleteve, kur u rrita dhe pakës, fillova të blija takat, edhe kështu filloja i pasionin duke u rritur edhe duke u rritur. Nëse shkoj diku ose nëse jam në një vitrinë dyqanesh, nuk më shikon syri asnjë gjë tjetër përveç se këpucët. Edhe kam të pamundur, domethënë, nëse udhtoj ose nëse dal për shopping, mos të kthej me një palë këpucë në shtëpi. Flamurja ka pak problem këtë gjë, se është mbushur shtëpia gjithë këpucë, por që është një gjë që ti nuk del dot jashtë. Ku ti vendosësh. Që sa shpesh të bie të veshësh të njëjtat palë këpucësh. Kur I vjen radha një palë këpucë për tu riveshur. Ka pasur stil, le të themi që ndoshta këpucët e asaj stile nuk kam arritur që t'i vesh dot të gjitha. Se varet edhe nga mënyra se si vishesh, nga kombinimi. Pra, nuk është se kam aq shumë rroba sa t'i vesh të gjitha palë këpucën në një stil. 420, sikur t'i ndrosh çdo ditë, si bie, më shumë se sa një vit, më shumë se sa një vit, e vërtet. Edhe më ngelen, po ti aty I bie që të kesh edhe këpucë të sezonave të kaluar, domethënë të një trendi të vjetër, I cili në formën e asaj spirales kemi thënë të modës, vjen një moment edhe rikthehet. Kam një palë që ka qenë ajo maja kështu e hollë e gjatë, që ti e ke këmën 37 dhe ato me ato majën ashtu të duke këmën 39, po, ka qenë para një 8 vite. Por do të kthehet sërish moda. Kështu që ti edhe I ruaj. Edhe I ruaj, edhe I mirë mbaj, le të themi. Cila lloj take të pëlqen më shumë edhe ngjyra e këpucëve? Të gjitha takat më pëlqejnë. Janë ca taka të çuditshme, është edhe firma e këpucëve e imja e preferuar, që janë kështu, nuk janë taka normale, janë si katrore, në forma shumë të çuditshme, që ndoshta ti kur I shikon nuk duken si taka, por që këpuca është shumë e lezetshme. Ato të pëlqejnë kryesisht. Fal Zotit kam edhe një kyç shumë të hollë, një këmbë shumë të hollë, kështu që edhe të mbajnë të gjitha llojet e takave, dhe ato më të hollat nuk rrezikojnë të thyen. Më thuaj cila është ngjyra jote e preferuar dhe ngjyra që ti mendon që gjithmonë shkon me të gjithat, që duhet të jetë patjetër në garderobën tonë? Unë jeshilen kam si ngjyrë të preferuar, timen, po të gjitha ngjyrat... Çfarë nuance jeshilesh në këpucë? Në këpucë të gjitha, I kam të gjitha, edhe jeshile errët, edhe hapur, edhe e çelët, edhe këto fosforiscente, si më thënë, jeshilin e kam shumë qef, nuk e di, më sjell shumë pozitivitet, shumë gëzim. Ka lidhje shumë me mua, unë jam një natyrë që vetëm qesh gjithkohës, jam shumë pozitive, kështu që... Dhe ngjyra që do të na sugjeroje neve, ngjyra që do të na sugjeroje neve për ta pasur me patjetër në garderobë? Ngjyra që të sugjeroja. Tani, ne garderobën na shmbush e zezë. Po, dominon e zeza. Dominon normalisht, por që unë mendoj që ngjyrat të sillen shumë alegri, kështu që pse jo, ngjyrat e verdha, mustardi, jeshilja, e kuqja, shumë e bukur, pink, pse jo. Vazhdon ngjyra nud tjetë aq trencë sa çka qenë, sepse duket sikur ajo asnjëherë s'të lënë bajtë. Nudi dhe zeza kombinon gjithmonë.